Mbyllja e pjesëshme e qeverisë së Shteteve të Bashkuara ka hyrë sot në ditën e dytë. Dita e parë e mbylljes së qeverisë përkohej me fillimin e shitjes së sigurimeve shëndetësore për miliona amerikanë të pasiguruar, që ofron ligji i sigurimeve shëndetësore. Dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara të Martën hodhi poshtë tri masa të veçanta për financimin e pjesëshëm të qeverisë federale, e cila është mbyllur pjesërisht po të martën. Projektligjet e propozuara nga republikanët për të rihapur parqet kombëtare, muzet, shërbimet e veteranëve dhe për të financuar qytetin e Washingtonit nuk arritën të merrnin 2/3 e votave të nevojshme. Edhe nëse këto propozime do të ishin miratuar, shtëpia e bardhë thasë do t'i vinte veten çdo përpjekje për rihapjen e pjesëshme të qeverisë. Republikanët nuk duan të financojnë ligjen e sigurimeve shëndetësore, ose duan të shtyjnë zbatimin e një pjese të tij. Ata ja kanë ngjitur këto kërkesa projektligjit për financimin e operacioneve të qeverisë. Ata kërkojnë rishikimin e Obamacare, reformës shëndetësore të propozuar nga presidenti. Një ditë më parë, presidenti amerikan Barack Obama u bëri thirrje republikanëve të heqin dorë nga kundërshtimi i tyre për reformat në kujdesin shëndetësor, në vend që të mbajnë peng të gjithë ekonominë e vendit. Sipas ligjit të sigurimeve shëndetësore të presidentit Obama, kompanitë nuk mund të mohojnë sigurimin shëndetësor njerëzve në bazë të kushteve të tyre para ekzistuese mjekësore apo të imponojnë kufizime në mbulimin e tyre. Duke filluar në vitin 2014, shumica amerikanëve duhet të kenë sigurim shëndetësor ose do të paguajnë një gjob, dhe deri në mars të vitit ardhshëm, ata duhet të regjistrohen për të blerë sigurime shëndetësore. Sipas sondazheve, publiku bën përgjegjës republikanët për mbylljen e qeverisë, gjë që mund të zvarritet për ditë apo javë të tëra.